Stofi. Gati. Thuj polici që atje do më në të blokohet. A jena në rregull për mas? Mbeti pjesa më e ndërlikuar, bartja e vagonit disa tonësh në kamion dhe transporti i tij në rrugë të frekuentuar të kryeqytetit deri te stacioni i trenit. Kjo pjesë e komplikuar logjistike, me e çu një vagon tron najër, me e 100 kamion, mandej prej kamionit në themelin e dedikum, nuk ka mund me u bo me asnjë institucion publik edhe pse kemi provu me muaj të tonë. Në fund këtë punë të rëndë ka pranu me e bo, pra pa kompenzim, kompania private Sigma, që specializon në kranat më të avancuar në Kosovë. Bajrami, që e ka marrë emrin e gjyshit, ka qenë bebe kur ka qenë refugjat përmes trenave kur ka hyp ai dhe familja e tij në Lipjan. Sot, 25 vjet pas, po e vozit një kamion gjigant duke e bart vagonin nën përcjelljen e policisë së Kosovës, që e mundsoi bllokimin e trafikut për rreth 1 orë vikendin e kaluar. Kompania jonë operon që nga viti 1985. Baba me vëllezër e kanë hapë si kompani, fillim kompani transportuese me kamiona. Pastaj nga viti 2000 pas luftës kam fillu me infrastrukturë rrugore. Pastaj kemi evolu edhe kemi pa që ka shumë nevojë Kosova për shërbime me vinça dhe shërbime speciale, deri në 300 ton, 500 ton. Andaj edhe e kemi zhvilluar kompaninë që tani operojmë me mbi 50 maqineri moderne. Jem me komplet stafin special, ekipen e ngarkesave të rënda, jem me transportet speciale që janë deri në 100 tona peshë transportuese dhe vinçin deri në 100 ton që ka qenë më kompakti për këtë pozicion, me pozicionet vështira. Janë vinça që kanë kapacitet lartë, por janë të kohës bashkohore për vendet të pozicionet adekuate. Unë kam qenë 2 muajsh, në Blac kam qenë, domethënë kur ka ndodhur eksodi familjeve shqiptare në shtetet fqinje. Tash jam 27 vjeçar, jam pjesë e kompanisë Sigma Crane Transport. Kompania jonë njihet si kompani solidarizuese, sidomos ndaj shtetit. Kur ka njerëz me vullnetit mirë që bojnë gjëra të bukura, gjëra që me tregu historisë të botës se çka ka ndodhur në Kosovë, atëherë është e pamundur prej anës tonë mos me bëhet diçka më të paktën. Shërbimi ka një kosto shumë madhe, po na për hir të respektit ndaj teje, sidomos që ke marrë këtë iniciativë për me bëu këtë ekspozit të eksodit shqiptarëve të luftës 98-99. Andaj kjo është çka kemi mujt me bëu për juve jeta. Ne si kompani ju përgëzojmë dhe ju urojmë shumë suksese për punën që ke bëu. Tash po shkojmë nga pozicioni i ngarkimit në pozicionin e shkarkimit të vendi ku ka më kanë ekspozita. Shpresojmë që e kemi shkurt relacionin, mirë po shpresojmë që kemi pas një rrugë të mirë. Stofi. Gati. Thuj polici që atje do më në të blokohet. A jena në rregull për mas?